Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فلندرويم الله سبحانه وتعالى وتم بريتين دهم ذفال يجلهان كركوين atë të cilin Allahu Dhul Gjelal e uzon në rrugë të drejt, askush nuk mund të largoj nga uzimi i ti, dhe atë të cilin Allahu Dhul Gjelal e lën në humbje, askush nuk mund të uzoj pos uzimit të ti. Salavatet dhe selamet e Zotit dhe përshëndetjet tona qofshin për të dashurin ton dhe të dashurin e Allahut për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të sinqert dhe për gjithë ummetin e tij deri në ditën e kiametit. Sot me lejen Allahu subhanahu wa taala do të bisedojmë rreth një fjale e cila në vete përmban gjithë shka, një fjalë për të cilën është shkaktare, kjo fjalë për të cilën është kriju gjithë shka që shohum e që nuk shohum, një fjalë për të cilën u kriju edhe gjeneti, u kriju edhe gjehnemi, një fjalë për të cilën Allahu dërgoj të dërgua, një fjalë për të cilën apo për shkaktës e cilës Allahu shkatroj shumë popuj dhe i ngriti shumë popuj. E kjo fjalë është që ndoshta krejt e dim apo si shumic e dim në shqiptim, mirë për ndoshta nuk ja dim manon kuptimin adekuat të kësaj fjale, cila është La ilaha illallah, gjysma e shahadetit. Se për gjysmen tjetër, inshallah, do të flasim i bajramin tjetër, e cila është Muhammedun Rasulullah. La ilaha illallah, për këtë fjalë Allahu ka kriju çdo gjë që shohim. Dhe për këtë fjalë çdo krijesë Allahu ka obliguar që çdo krijesë me ndajt karshi kësaj fjale. Allahu dërgoi të dërguar pejgamber që t'u sqaroj njerëzve manon kuptimin e kësaj fjale. Për t'ja ngritur ose për t'ja tregu vleftën, peshën e kësaj fjale në dynjë e në ahiret. Thashë se për këtë fjale Allahu Dhul Gjelal e krijoi gjenetin për ata të cilët do t'a praktikojnë, do t'a zbatojnë këtë fjale, dhe krijoi gjehnamin për ata të cilët do t'a refuzojnë këtë fjale. Një fjalë, mirë po, një fjalë të përcakton për xhenet apo për xhehenem. Një fjalë e cila shumë lehtë është me u shqiptu, po shumë zor është me e bind vetë vetën deri ta shqipton. Se kur ta shqipton është shumë lehtë,
La ilaha illallah. Për muslimant nuk ka vështirë as me bindë vetë vetën me thonë, po këtu është një fatkeqësi ose një keqe që njerëzit tanë nga mosdija që nuk ja din kuptimin dhe kërkesa që ka kjo fjalë, atëherë e shqiptojnë, po shqiptimi i tyre mbetet vetëm deri këtu, gjuhë deri këtu, nuk shkon të poshtë. Ndërsa kjo fjalë për mja dhënë hakun, duhet mu shqiptu me gojë, duhet me dëshmu me zemër, me arrit në zemër, edhe zemra masandej është që jep urdrat, komandat, që trupi masandej me funksionue në bazë të urnave të zemrës. Nëse funksionon kjo fjalë kështu, është e vlefshme në dynjë dhe në ahiret të Zoti. Ndërsa nëse mbetet vetëm në gjuhën ton, s'ka efekt. S'ka efekt në dynja, s'ka efekt në ahiret. Allahu Dhul Gjelal me këtë fjalë deshi që ti dalloj në këtë botë të keqin ndaj të mirit. Ndoshta duket si fjalë e madhe, po Allahu kështu thot në Kur'an, ta dallojmë të mirin ndaj të keqit në dynja dhe në bas kësaj masandej me i marë shpërblimet apo në dëshkimet në ahiret. Cila qenë ka kuptimi, cili qenë ka kuptimi i kësaj fjale në realitet, që Allahu Dhul Gjelal krejti pas ka kryu për këta e shumë pas ka dërgu pejgamber për mes sharu këtë kuptime, mja u tregu njerëzve. Ju ndoshta kini lexu në për libra se shahadeti la ilaha illallah do në të thot nuk ka zot tjetër pos Allahot. Nuk është ky kuptimi shahadetit dhe nuk përkufizohet kaq shkurt shahadeti. Shahadeti ka diçka ma shumë se sa ky përkthim që jo është ma shahadetit. Dhe përkthimi i drejt dhe i plot i shahadetit është se nuk ka të adhuruar tjetër me merit pos Allahot. A në të thot dikush, pa dhe unë që ashtu thash nuk ka zot tjetër pos Allahot. Jo, si bje bashkë ashtu. Se me thonë nuk ka zot tjetër, ti vetëm pe dëshmonë që s'ka zot tjetër. Kur thush nuk ka të adhuruar tjetër me merit pos Allahut, do me thonë gjdo adhurim tjetër bjen poshtë. Zgudzon ti me adhuru as njerin, as drunin, as gurin, as kur gjo tjetër. Pra nuk me merit vetëm Allahu. E dëshmon ti se shahadeti e ka kuptimin se nuk ka të adhurum tjetër me merit pos Allahot. Ky është kuptimi plot. Dhe shkaku i këti kuptimit që kur erdhë ky pejgamber Muhamedi alayhi salatu wasalam të mushrik të Mekës në Qabe, për shkak të që ti kuptimi e refuzu njerëzit shahadetin, mësë me thonë. Se ti shkon kuptimi që shë kuptojnë anë shumë shqiptarë që e kuptojnë se nuk ka zot tjetër pos Allahut, krejt mushrik të Mekës ishin bo musliman. Pse? Se mushrik të Mekës në atë zëman, në atë ko, e kanë besu zotin që anë një. E kanë besu. I kanë pasat e zotna, plot zotna, të marun prej hurmav, prej drunav, prej gurve, që i kanë rënë sejtën. Mirë po zotin një kanë besu. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahu i ka thënë thuja tyne, kush e ka kriju gjithësinë, kush i ka kriju këto që ka po shifni? Ata kanë thënë Allahu. E kanë besu zotin. Ani, pse po i besoni këta zotna tjerë?
kanë thonë nakta po i marrim ndërmjetësues të Zotit jon. Muna ndërmjetësue. Së neve Zoti buratlik jemi, këta jon që na këta zotat e vogjël në ndërmjetësojnë të Zotit madh. E kur ka arë shahadeti, pejgamberi alesëm me kuptimin e shahadetit, që shduhet me qenë, se nuk ka të adhuruar tjetër, të zotat tjertë vogjës, ka mu adhuru, se adhuruan pa merit, nuk ka të adhuruar tjetër me merit posë Allahut, ata kanë thonë, valla, nëse thëjmë këtë fjallë. Pse? Po me thonë, në këtë fjallë atjertë do të mi hek të zotë në të vogjës, që e kemë krejtë, se bu thuhet me merit veç Allahut, s'ka adhurin tjetër. Edhe kanë thënë, ja, së thëjmë në shahadetit. Sa ta e kanë besu që anë zoti, po s'ka ndash me ju bind adhurimit ndaj ti. Andaj këtu lidhe qështja se, a kemi edhe na shumë njerës të cilet e besojnë zotin, po i ikin adhurimit zotit. I ikin dhe e bojnë i badet, dinarin, parën e bojnë i badet. E bojnë i badet epshin e ti. Shkon mas epshet veta. Zdo me një për i badet zotit. Zdo me një për namaz. Zdo me një për agjerim. Zdo me një për asë një pun të islamit. Pra, për fat keq, gjendja bjen si kurse ata që kanë qenë, që e kanë kuptu e që s'kanë dash me praktiku shahadetin. Ndosht ta na nuk e kemi kuptu drejt shahadetin. Kur thush prej zemrës La ilaha illallah, pu dëshmonti se nuk ka të adhrum tjetër me merit pos Allahot. Andaj ki kujdes, se nëse je duke dëshmu me zemrë, jo vetëm pse të kam su baba dhe fjalë goje, haj, La ilaha illallah, jo, po duhet me dëshmu, me zemrë dhe mja ditë kuptimin e kësaj fjale se qka dhe me thonë kjo fjale dhe qka po lypët, qka është mesajji kësaj fjale. Për ta kuptu ma drejt dhe ma qartë këtë fjale, kjo fjale ka dhe kushtet e veta. Si çdo si çdo gjë tjetër që çdo pun tjetër, çdo veprimtari që ka kushtet e veta, nëse dush me kry njërë prefekte atë pun, i ka kushtet. Nëse i përmbashtu në kushteve, rezultatet e suksesi është i mirë. Nëse si kry shto kushte, atëherë rezultati nuk del. Edhe shahadeti, apo fjala la ilaha illallah, ka kushtet e veta. Që duhet me i plotësu këto kushte, nëse dëshirojmë që mjallon hakun kësaj fjale dhe nëse dojmë që kjo fjale më nabot dobi në dynja dhe në ahiret. Se shumë musliman ku do në bot nuk ja din mana në kësaj fjales dhe nuk ja japin hakun kësaj fjales dhe për atarësye musliman sot i shetë që ka përderdë në dynja krejt. Shka kuj që saj fjale, vesh një fjale. Sikur se që saj fjales mi edhe në hakun që shduhet, krejt musliman të ishin kanë të bashkun. Po që kjo fjale e kanë lanë që të fjale, kuptimin e kësaj fjale, as nuk e din, as dojnë me dit, dhe as nuk i përfilin kushtet e kësaj fjale, dhe për atë arsye sot s'kanë rezultat musliman. Cilat janë kushtet? Kushti i parë i fjalës la ilaha illallah është dija. Me dit, që tha, me dit kuptimin e saj. Nuk mu ishti si papagall me thënë fjalën la ilaha illallah, se papagalli i mëson ashtu që shinin. Pa e dit kuptimin, i mëson fjalë për mensh, edhe pëse s'din. Edhe shqip flet, po s'din që ka të thënë. Andaj në, nuk do të bamin atë gjendje, që vesh me full si fjale mës me di që ka im të thonë ose mës me di që ka kërkon kjo fjale. Fillimisht është kushti i pari i fjales la ilaha illallah është dija. Me dit
me dit drejt kuptimin e kësaj fjale. Allahu Dhul Gjelal na urdhron Kur'an duke than fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije na urdhron që ta dim, mësone, dije se nuk ka të adhuruar tjetër me merit pos Allahut. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Andaj, nëse mbesëm në ignorancë dhe nuk ja dim kuptimin e kësaj fjale, pasoja të vinë që shishohëmi të kretë, që jemi musliman, që ndoshta vetëm emrin a kamit si musliman. Kushti i dytë i shahadetit, i dëshmis tonë, i fjales la ilaha illallah është bindja. A mjafton që vetëm ta dim në shahadetin dhe kuptimin e ti, apo duhet edhe diçka tjetër? Duhet edhe bindja. Duhet të bindemi se që kjo është e vërtet. Duhet të bindemi se që kjo fjal apo që kjo kuptim është i vërtet, me pas bindje në zemër. Pra, do ata dim kuptimin e saj dhe të bindemi sepse edhe shejtani i mallkum e dinte dhe e din fort mirë domethënien e kësaj fjale la ilaha illallah, por për shkak se ai nuk ju bind urdhrit të Allahut Dhul Gjelal. Kur Allah urdhnoi që me i ran sejdë Ademit, respekt për ta respektuar këtë krijesë që Allahu na krijoi në formën më të bukur, për ta respektuar këtë krijesë Allahu urdhnoi që të bin sejdë, ai refuzoi. Nuk ju bind urdhit Allahut Dhul Gjelal. E Allahu e mallkoi dhe e largoi prej rahmetit vet. Allahu Dhul Gjelal thot në Kur'an: "Innama al-mu'minun alladhina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiqun." Me vërtet thot janë besimtar. Allahu Dhul Gjelal thot me vërtet janë besimtar ata të cilët thojnë kemi besu Allahun dhe të dërguarin e tij dhe pastaj nuk kanë asni shyben ta, nuk kanë asni pishmanlëk, janë të bindur me bindje, thënë ta, jo pse e ki gjithë babën musliman, hajtë edhe unë musliman, jo, merë, lezo, analizo, nëse kjo islam do këti drej dhe i arsyshëm, pasoje, nëse nuk do këtë, lyb në i fe tjetër, edhe pse s'ka më të dalë ma mirë, po lyb, je i lirë. Shiqot e krishterizmi, qëfar regla ka, qëfar parime ka, nëse të pëlqen, merë. Shiqot e jahudit të qifut, qëfar regla ka, qëfar parime ka, merë nëse të pëlqen. Shiqot e budist, nëse të pëlqen gurit, qëko bjerin sejtë e gurit. Shiqot e hindus, lopës, bjerin sejtë e lopës, hajvanatit. Këqyrë të analizo, më shko me sëmë shenë në për këtë dunja. Sa Allahu të ka dhënë syt, ka dhënë mendje, të ka dhënë vesh me ndëgju, të ka dhënë gojë me dëshmu, dhe të ka dhënë zemër me dëshmu që ata që ka e thu me gojë. Andaj, Allahu thot, besimtar janë të vërtet ata të cilët thojnë, na e besojmë Allahun dhe të dërguarin e ti, dhe pastaj nuk kanë dyshim në këtë që e thojnë. Dhe luftojnë në rrugë të Zotit, pra luftojnë me punë të mira në rrugë të Zotit për hir të Zotit, e këta thot Zoti janë ata të sinqertit. Pra kushti i parë ke dija me dit kuptimin e shahadetit. Kushti i dytë me pas dhe bindje, pasi që e murreve që kuptove çka shahadeti, çka kuptimi shahadetit, ta është lypet bindja, me u bind. Nuk është feja drog, që shi kanë thamë për para në komunizm,
disa intelektual në thojza se feja, se qashtu i ka mësu marxizmi, leninizmi, se feja është dogm, opium, drog, mi drogirat njerëzit, jo, na lypim bindje, jo, njeri kura opium, kura drog, nuk e bën pejt bindjes, kur dikush merë drog ose alkohol, nuk ka që ajtë dënë mi bu ato gjeste, i bën në ndikimin e drogës, e na s'po dojmë ashtu mu ndiku, ma po dojmë mu bindë, mi bo me mendjet pastër, i këthjallët më kanë, me syqelsi, dhe me zemër të pastër, me reflektu që ajo bindja jote, që ajo besimi yti pastër, me reflektu, e jo, më kanë ti i dirigjum, që është me ndonë do shta dikush. Kushti të rejt i shahadetit, apo i fjallës la ilaha illallah, është pranimi me bo kabul. Pra, nuk mjafton që vetëm me dit dhe me u bind, por duhet edhe me pranu. Se ka shumë munafik, dyftyrsh, të cilët ka pasë edhe në kohë të pejgamberit alayhi salatu wasalam, të cilët e kanë ditë që Muhamedi është i dërguar i Zotit. E kanë ditë që ajo që ka thret Muhamedi është hak e drejt. Me që thëta si ju kanë bindë. Se kanë pranu. Vete e kanë pranu si e faqësi. Para njerëzve kanë thonë se kanë dëshmu se na e musliman. Ndërsa në anën tjetër nuk i kanë besu. Pra lypet pranimi me pranu. Pranimi jonë bëhet me gojë. Dëshmohet me zemër dhe deklarohet me gojë. Pranimi i shahadetit, i fjalës la ilaha illallah. Allahu dhul gjelal thot në Kur'an, innahum kanu idha qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Allahu e paraqet gjendjen e mushrikëve të Mekës. Thot kur aty ju thoshte atyre, thoni la ilaha illallah, ata thonin, ata bënin mendje mallësi. Dhe nga mendje mallësia aty në ata refuzonin, nuk e pranonin. A thonë ma herët se mushrikët e Mekës e kanë besu Zotin që anja. Dhe e kanë ditë që Muhamedi është i dërguar i Zotit. Nga se në librat e mahershëm, në Tevratin, në Zjatën e Vjetër, në Biblën e Vjetër dhe në Injil, në Biblën e Re, ka shkru se do të vjen një pejgamber me emnin Ahmed. Dhe e kanë ditë dhe jahudit që futët kanë mbredhë në për dynja të e lypë qatë vendin që ka me arë që kjo pejgamber, kanë thonë dhe në kena me zaptu ata. Në më konë, ma ysë dynjasë. Dhe kanë shku dhe në basë shkrimeve që kanë qenë librat e tyne, se a i ka me arë me një vend që është një kodër kështu, kënena ka hurma, ane kështu, dhe e kanë lypë dhe e kanë gje. Kanë shku në Medine. Jahudit kanë shku në Medine në sotshme, e kanë ditë që prafërsisht që të pari ka me dole i pejgamber. Dhe kur ka dole pejgamber e alejsozon, pra e kanë ditë. Edhe mushrikët e Mekës, edhe krishterët asaj kohe, të kanë ditë se ka marrë kjo pejgamber, mirë po qka? Kër jeshtë thonë, thuni la ilaha illallah, ata kanë bo me ndje masi, e kanë refuzu. Nuk e kanë pranu. Wa yaquluna e inna latariku alihatina li sha'irin majnun. Kanë thonë, ati lona në krejt këta zotna, për një poetë, të marë për një poet budal, i kanë thonë pejgamberit a.s. Një poet që ka arë me poezi, Kur'anin e kanë qujtë poezi, e budon neve më nga mashtru. Milionë tonat e zotna, 365 zotna i kanë pasë, më shrik të Mekës, për çdo ditë,
e kanë adhuru kanë i Zot. E thot në krejt këta milion, në me 365 o së më pubohë mi i dare, së më pja arrinë qëllimin, e krejt kanë thonë milion, e me arë vesh një Zot me bëj badet, s'ka shanca. Së mujna kanë thonë në milion këta e me arë mas një Zoti. Nuk e kanë pranu shahadetin. Nuk e kanë pranu fjallin la ilaha illallah. Pra nëse ti dëshiron që mësë më ubo si ata, si mushrik të Mekës në atë kohë, dhe mushrik të kësaj kohë që ka plot në dynja, sot që i përngjajnë atyne, atër duhet me i plotësu që të kushtet e shahadetit, në dëgjoni mirë, se kjo është dëshmi e jemja para Zotit. Unë sot jam nesër mujë me vdekë. Kjo dëshmi e jemja para Zotit, se s'ki një arsye me i thonë Allahit, vëllës nga ka kalëzu kërkush. Unë e heki prej vetës, sa praktikon, kush e praktikon o problem kërë tjetër, po unë du me hek prej vetës, ta kuptojmë kësë shahadet, që ja kuptojmë rëndësinë e ti, dhe kushtet e tija, që kushti i parë, ke me mësu, mja ditë kuptimin e kësaj fjale, e cila është, nuk ka të adhuruar tjetër me merit, pos Allahut. Kushti dytë është bindja, me ju bind kësaj që ti po dëshmon. Kushti tretë ke pranimi, me pranu këtë fjalë, me bo kabul. Kushti i katërt është ikhlasi, sinceriteti. Në regull të kretë mu ishmi bo me ditë, me u bind dhe me pranu, po nëse nuk e ke me sinceritet, nëse nuk e i sinqert, atëherë ti mësh me ditë kuptimin e shahadetit dhe mundesh me u bind, se për një me ku ka qashtu, dhe mundesh me pranu, pe pranoj. Po nëse në zamrën tonë nuk ka sinceritet, pra që deklaron këtë dëshmi vetëm për hirtë Zotit, atër nuk vlen kjo shahadet. Nëse kjo shahadeti joti ashtë syefajsi, kjo shahadeti joni ashtë vetëm për hatër dikuj, ose edhe në gjami mund me ardhë, po vjen veç, hajtë se i kumë bo 7 djetash, ka me shkue, i kumë gjithë dë shokë mirë, po vijqë aty, spranohet qështu. Jo, duhet me qenë i sinqertë, më zbonin alë gjurumë. Do të me qenë i sinqert pra në fjallën që e the La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Pra do të me qenë i sinqert. E Allah u dhe në Kur'an Wa ma umiru Illa li abudullah Mukhlesin e lahuddin. E na nuk i kemi obligu njerëzit me tjetër vetëm se të adhurojnë të sinqert, të bëjnë një ibadet të sinqert vetëm për Zotin. Pra sinceriteti është kusht i shahadetit, nëse dëshirojmë që ky shahadet me funksionu në këtë botë dhe në botën tjetër. Pra sinceriteti e ka për qëllim shirkun, e kundërta e shirkut. Qka është shirku? Kemi spjeguë para një vjetë, po do të apërsëritëm se është tema ma kryesore në fenë tonë, dhe është vepra ma e madhe në islam për të keqë shirku pra, që nëse dikush runa Zot, des të i bo Zotit shirk, të i bo Zotit shok, or tak, kur nuk shkon në gjenet. Allahu ja ka bo haram gjenetin, ati i cili i bën Zotit shok në adhurim dhe vdes me atë bindje. Ka njerëz se i cilët i kanë bo Zotit shirk, i kanë bo Zotit shok, po jenë pëndu, Allahu ja falë. Po ata që i zënë vdekja të i bën Zotit shok në adhurim, Allahu kur nuk ja falë atina. Kështu është betu Zotin Kur'an. Tjera gjënonë ka thonë, kujna du ja fali, kujna du e dënoj. Ndërsa shirkun, shëqrimin dhe i Zotë ka thonë, kur nuk ja fali. Qka shirkun? Shëqrim.
A i përmenu më parë mushrikët e Mekës që i kanë pas edhe do zotë nga të vogjel, që i kanë manë ndërmjetësus. Këta zotë nga të vogjel me ndërmjetësu të Allahu, të zotë i ma. A ka të nësot qasë njerës, ka sa të dush. Marë ndërmjetësim, kanë bindje të vorri. Shkojnë të vorri me ndërmjetësuaj i vdekurit të zotë. Ka dhe të njerës që besojnë, beson të njeri, se aja bjen pasunin, aja jep e vlad kur don, aja jep të mira kur don. Që kjo nga do më thonë që kur cilësit e Zotit, ja jep dikuj tjetër. Qof njeri, qof nga i objekt diqka. Pastaj, e keni pa që dhe shumë nga na ka që ndera të si të hinë shqiptari e ka, nalën e kalit e ka. Që kjo besim që po lidhështi për ta, ti për me në dërmjësim që ajo me të prunë bereqet tyje, jo Zoti, e që të synin e kaltër në kera, po në shpi ku do, ku shiko këto, e se ka dit, si shkon të shpia leti he, se këto janë bestyt ni, besimet kota, të cilën ta rënojnë që shahadet, ta fundosin këtë shahadet. Shahadet jëtë nuk qënë peshtë të Zotit. Kur ti ke bindje të syni kaltër, ke bindje të nalqja e kalit, ke bindje diku tjetër, apo të vorri, apo të tyrbi, apo diku tjetër, kur ti ke bindje, shahadet jëtë shkoj. Ska kur gjambe për shahadet të tatë. Nëse du shahadet jëtë më konë valid, i qëndrushëm, dhe i pranushëm të Zoti, pra koka kush sinceriteti, me qenë vetëm për hirë të Zotit, mësë me përzi, apo thush nuk ka të adhurum tjetër me merit pos Allahot, atër zgudzon me i boshok ti, zgudzon me i boshok, jo, jo vetëm me thanë se ka dy Zotna, e dim që kërkush nuk thot ka dy Zotna, mirë po, nëse ti zemra jote lidhët për diçka tjetër, jo direkt me Zotin u krypuna. Që kjo është ka ty shahadeti ta ndalon. Që kjo është ka fjala la ilaha illallah ty ta ndalon. Nuk ka adhurim tjetër. Nuk ka të adhurim tjetër me merit pos Allahut. Veç Allahu është ai cili me bindje, me kërkesa, me ndim, me çdo gjë vetëm prej ti duhet mu kërku. Andaj ky kusht është kushti i shahadetit i katri me rad dhe kushti i pestë është as-sidqu. Është vërtetësia me vërtetu këtë dëshmi që ti pe jep. Mës me përgënjeshtru. Mës me përgënjeshtru pra këtë dëshmi që ti e jep. E Zoti thot në Kur'an: "Wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu" O le ja'lemen e sadiqin El kadhibin. Pra Allahu thot ne i kemi sprovu njerëzit, i kemi sprovu njerëzit që të dalohen, që të dalohen ata të sinqertit ndaj përgënjeshtruzve, që të dalohen ata që e vërtetojnë këtë dëshmi këtë shahadet ndaj përgënjeshtruzve. Hesni pak për para se afroni pak ma për para. Ngushtohëni. Mushni safat mirë dhe afroni. Regull, tash nëse s'ka ven në të ngjitën nalt, ka hala ven nalt. Pra Allahu Dhul Gjelalit po të regon se prej kushteve të fjales la ilaha illallah, kushti i pest qenë ka vërtetësia. Si vërtetohet kjo shahadet? Kur ty Zotit asion një sprov dhe ti e bardh në vetë vetën ta në fjalen la ilaha illallah, je musliman dhe ja kemësu kuptimin e kësaj fjale
dhe në zemrën tënde e ki fjalën la ilaha illa Allah. Kur Allahu ty ta qënë një sprov, Allahu bëdhët ne i kemë sprovu njerëzit për me dalu të keqin për të mirit, për me dalu të ajë cili e vërteton ato shka e thot dhe ata të cilët e përgënjështrojnë. Pra e vërteton ti në sprova, kur Allahu ta qënë një fatkesi, ti e i kënaqën e dishe, kjo është prej Allahu dhul gjeral dhe ajë të ka sprovu me ta matë imanin, besimin tanë dhe me praktiku ti bindjen e shahadetit tanë që e ke. Pastaj kushti i gjasht i shahadetit i fjales la ilaha illallah është el mehabbe, dashuria, me dashti këtë fjallë. Nuk ka imponim, pra është prej kushti i shahadetit që jo ti imponum me qenë me thonë këtë fjallë. E cekë edhe ma herët, nëse nuk ke bindje, nëse nuk të pëlqen, nëse nuk e donë, lirisht ka rrugë tjera, sa të dush në dynja, loj, loj feje, që e qujnë feje, se në fakt nuk janë feje, po që i qujnë feje, loj, loj drejtimi ka, je i lirë me zgjellë. Pra, dashuria, ndaj fjales la ilaha illallah është kusht i kësaj fjale. Nëse dëshirojmë që kjo fjalë tjetë e plot, kjo kuptim tjetë i plot në zemrën tonë, atër do të me pas dashurin ndaj kësaj fjale. E Allah thotë Kur'an, Ja juhëllëdhina amanu, me jërtët dëminkum, andinihi fesofa jeti Allahu, bi komin juhibbunahum, wa juhibbunahum. Wihibbunahu e dhilletin ale l'mu'minin e izzetin ale l'kafirin. O ju që keni besu, Zotin neve përna drejtojt, o ju që keni besu, po thot, ata të cilët këthejen, hekin dorë prej fejes, pra prej ti shahadeti, ata që e dëshmojnë, o ju që keni besu, o ju që keni ra shahadet, dhe masanej hekni dorë për këti shahadeti, se onin për këtë shahadet, për këto kushtet shahadetit që i ceka. Po thot, nuk kanë problem. Hiq më së zini të madha të punë. Se po thot, na, ju hekum juve, e bim një popull tjetër, i cili, na donë neve dhe na e dojnë ata. Pra, dashuria është kushti këtë shahadeti. Po thot, Zoti, nëse ju i një pishman, edhe thuni se, që kena me që është musliman e mra, pa e keqe, se ma mirë të ishë muën kryshterë, po dhëtë, hishë më sëmë bërë një marak jo. Se na e bim një popull tjetër, na e bim një popull gjerman, i cili e pranon islamin me të madhe, na e bim një popull anglez, në Londër që pranon me të madhe islami, të cilët na do neve dhe na e dojmë ata. Prapse e ki emnin ti Muhammed e Ahmed, më skujtoj se ti e ki marë vullën për gjenet, jo. Edhe i Michael që e ka emë në Gjermani, apo në Angli, hinë gjenet para teje, se Allah ja mundëson që në kohën e fundit tjetës ti me u pëndu, Allahu do me ndru këtë popull, pasi na, muslimant, i thejnë kushtet e shahadetit, nuk e përfilmi këtë shahadet, këtë dëshmi që e thojmë, Allahu na zavendëson rrugën e Zot, e bjeni popull tjetër, e neve, në skejon. Dani ju që këni për gjenem se kam tjerë të cilit, umdojnë mua dhe na i dojmë ata. Shumë fjeshta, vetëm varë të zgjedhja jote, që nesër në ditë gjykimit, mes me pas i argument me thënë Zotit, e pse më qove në gjehnem o Allah, thot se ka qenë zgjedhja jote, të ka nërë pejgamber, ka arë Kurani, ka pas hoxalar që të kanë kalzu, që këto fjalë, këtë shahadet, duhet mi qitë shtylla, ndash me majtë këtë shahadet, po ja heke shtyllat, këtë shahadet rënohet, rëzohet, prishe që ka të rohet. Andaj prej shtyllave, prej kushteve të këti shahadeti qenka, dashuria, me dasht këtë fjallë, me dhanë me shpirt, me dhanë, me bingje, me dijet plot, me sinceritet, me dashuri dhe kushti i fundit i këti shahadeti, pra për ata që erdhën ma vonë, shahadeti apo fjalla la ilaha illallah ka këto kushte, dija me ditë, çfarë kuptimi ka kjo fjallë, masandej bindja, me u bind,
jo me pasu pa bindje, me arsye me bindje. Pastaj, sinceriteti me qeni sinqert, kabulli me pranu këtë fjalë, mës me përgënjështru, me vërtetu këto qka e thu, edhe në fund, me dasht edhe në fund, me qitë më praktikë këtë fjalë, që tua problemi shumë të në. Se shumë për njeve ndoshta kemë bindje, e kemi pranu, bim shahadet, e thirim hoxën për në shkata, për 40, krejti krujmë ato, se e kemë bindjen, po kur djenë të praktikimi, shumë fështirë, tërhiqmi. Pra prej shtyllave të shahadetit qenë ka dhe praktikimi i kësaj fjale. Qka po lypë Zotit me këtë fjale? Pasi që Zotit po të thotë se nuk ka të adhuruar tjetër me merit pos Allahut, atër ti duhet me qitë në praktik. Që tonë qka po thu? Që tonë qka pe din, që të kuptim? Që tonë qka ake që të bindje me zemër? Se nuk ka Zot që meriton me u adhuru tjetër pos Allahut? Që ta që ti je i sinqert dhe thu se kjo i me e meriton vëtë Zoti, që ta që ti e donë që të fjarë që shahadet e ki në shpirt, duhet me qitë në vepra. Nëse nuk del në vepra, qka mujna me thonë na? Qka i thojmë ati njeri? Nuk i thojmë se ti je gjehnem li sa drejt e ka vëtë Zoti, e jo na? Se neves na intereson a kime shkuti në gjeneta në gjehnem, ku të dush, ku Allah të ka shkru, isha Allah krejtve në gjenet në ka shkru. Po qëllimi ose ta mësojmë dhe ta dim se është kusht praktikimi i kësaj fjale, nëse dojmë që kjo fjale, që dikush më në thonë se taman koke musliman, se ti taman për dëshmojshë shahadetin. Nuk ka la ilaha illallah e më sfal namaz kur. Nuk ka la ilaha illallah e me shajt namazin. Nuk ka la ilaha illallah e më kanë dyshim. A ka ditë gjykimit, a s'ka ditë gjykimit. Kush u këthy bja nejtë më nga të regu. Që kjo pra ti nuk e ki bindjen. Që të kusht e krejt i gjeni këtu. Krejt shybet e tua, krejt dyshimet e tua. Krejt jeta jote për rumbullaksohet që shahadet. Bindja, dia, dashuria, sinceriteti, vërtetësia, pranimi, edhe praktikimi. Kretë në shahadet, që kjo në formula e muslimanit, nëse dëshifrohet kjo formul, atëherë del barazime musliman pozitiv, nëse praktikohet. Nëse ti e ke vetëm një shtyllë të kësajna, edhe që aty në mes ka pak vend plëtsone, se s'ka shumë vend. Në gjitën edhe nalt, kush ka me dikush? Pra nëse ti këtë shahadet, ta si cili, na nuk e dim se kush dhe sa dhe si dhe qka ka në zemër. Ato mbesin personale dhe mbesin që vetëm Allahu i din. Na folum në bas të jashtme. Dhe na ju thojmë se se cilin e të logarit vetë vete, sa shtylla shahadetit i ka me veti? A ka shtyllën e parë, dijen, a pedin? A ka shtyllën e ditë bindjen? Anda i këshyrne, nëse i ki mangi 3-4 shtylla që të dalin, zore ki me të nejtë objekti kur shtyllat i mungojnë. Një shtyllën e bom jahek objektit, zguzojsh me flejt në shpi. Vesh një stup me bom jahek. Anim se i ki 10 knena. O thot dikush, pa që përsa stupa i ki? Sa jaja, se rrezik ka mund me lutje, ai sa në mund zon. Njëmës me pas. E pse të shahadeti kënaqesh që shëllë rrish rahat, edhe flesh rahat, kur 3-4 shtylla, 5 shtylla, a krej shtylla ta, nuk i kish shahadetit. Pra nuk e din kuptimin e saj. Nuk e bindjet blot, se me pas bindje, bindja qëtin të më bo praktikus. Andaj kini kujdes, këto janë 7 kushtet e shahadetit, të cilat nëse i plotëson, atëherë shahadeti jotë dëbetohëm se me ka me qenë funksional në dynja dhe në ahiret. Po përveç shtyllave që i ka bazë, qka ka shahadeti tjetër?
Po i ka dhe ato qka e rënojnë shahadetin, qka e prishin këtë shahadet. Përveç to që janë përmi praktiku, ka dhe punë të cilat nëse i bojmë, na hupin, na rënojnë këtë shahadet. Cilat janë ato veprat të cilat na rënojnë shahadetin, kini kujdes. Nëse e gjenë vetin dikun të këto pika, qoftë të shtyllat, apo të këto, kini kujdes. E para është që e cekë më maheret, puna e parë që ta rënon shahadetin, ta menjanon që ti duhet me shku, me u pastruhe dhe me ra shahadet për zdyti, është shirku. Me i bo shok zotit që thash maheret. Me pas bindje ndaj dikuj tjetër jo të zotit. Pra, me shoqëru zotin në bindje, me mendu se dikush ty t'jep diçka, ose dikush ty ta zgjidh një problem, qoftë një sihirbaz, një magjistar, një hoxh në thojza që merret me hajmalia, që nuk është ai në fakt hoxh, me pas bindje se ai ty po ta hek ose po shqeron, shahadeti jot shkon, u kryj puna shahadetit tonë, kini kujdes. Janë qashe që lidhen me besimin tonë, janë qashe që lidhen me islamin tonë. A dush më konë musliman, a dush me rëzu këtë islam. Shirku pra i pari, kini kujdes prej shirkut. Dhe natën e Bajramit, djepra, që shumë njerëz është adet që prejnë kur banë për të vdekun. Peshfryzoj rastin këtë aspekt për përmendi, se është endalume. Dhe nuk konsiderohet kurban, kur prejhet natën e Bajramit. Kurbanin e ka, vaktin masit falet Bajrami. Edhe që tash me bu me dal me prej Bajrami, kurbanin, para se me fal Bajramin, kurbanin spranohet. Vetëm mësit falet Bajrami, kur t'japim selam që kryhet e bëjmë doan, atëhere je i lirë mëshme me prej kurbanin me njërena. Edhe kur dosh, 3 dit. Po me bu vaki para Bajramit me prej, edhe që ishpë i prejnë do, jo për të vdekë, në më thoa e thash, këto janë kretë ndalume, s'ka kur far argumenti dhe bjën kundërshtim. Kurbani duhet prejhet vetëm për Allahun, jo për dekën, as për kërkan tjetër, as për tyrben, as për hoxhen, as për shehin, as për priftin, për kërkan. Kurbani, si çdo pun tjetër, bëhet vetëm për Allahun. Ndërsa mishin masandej, mishin t'i ka qitë lopa shembol, dhe lopë mish me brej kurban, t'i ka qitë 100 kila, 200 kila mish, 50 kila thush du mi shkepun sadak për shpirt babës, që m'ka dek baba, e që shtu ban, sadak me lanë për shpirt babës ban, a një jetin kur ta prejsh, një jetin zban më lidhë për dekën, së në shirk, pra shirk hinë këtë, i bëj shok zotit, një jeti, Allahu thot në Kur'an, thuj o Muhammed, namazi jem, kurbani jem, jeta jeme, vdekja jeme, krejt janë për zotin e botnave. Zgodzën më bën jeti i kurbanit për dikant tjetër, vëq për zotin. Masandej mishin, mund është me shpërnda sadak, për gjallë për deken me të shkru sadak. Ajo ban, sadakaja i shkon dë vdekurit, edhe duaja, lutja. E kjo në hinë pranë sadak, mishi, parja, qka dush që japish, për deknin sadak i shkon. Pra, kalojmë temën tjetër, veç deshta me shfryzurasin tek shirku, se e kemi përsërit, këta kemi thanë edhe ma heret, po deshta me e përsërit. Gjeja tjetër e cila e rënon shahadetin është dëshmin tonë, fjallën la ilaha illallah është nëse na nuk i bojna pabesimtara se qafira, qafira. Një pabesimtara është edhe ka shumë pineve që thojnë, mendojnë se po vate e ka në gjenetin e vetë, edhe ata kanë me shku në gjenet, pa besimtar. Jo, Allah, shkojnë gjenet. Nuk ka 100 gjeneta, një gjenet, gjehnem, dy janë. Gjenet, gjehnem. Ska gjeneti muslimanve, gjeneti krishterve. Jo, ska, një është. Edhe krishter ka që kanë me shku në gjenet, po krishter të cilët e kanë pasu Isën a.s. E jo që e pasojnë kryqin. Edhe që fut, ka që shkojnë gjenet, po që e kanë pasu Uzeirin a.s. dhe që e kanë pasu Musën a.s. që shduhet. Mirë po, jo ata që i bëjnë shirkë zotit,
dhe që thonjë se Uzeiri është i biri Zotit, ose Isa është i biri Zotit, ti po i bëj Zotit që? A kem të folë në që gjusë orë për që shirkë? Ti kur thush i gjalli Zotit, ti pe bëjsh Zotit, o një apja bëjsh. A i gjalli Zotit, Zot është. Se i qysh, kur del, gjalli Jot është gjalli, dhe i njëri nësi ti. Nëse ka dola i pi Zotit, a i në Zot. Pra, ti pe bëjsh edhe një Zot, ti pe bëjsh dy Zot, na. E nuk ka gjene tjetër. Qafirit, që atë qafir, pa besimtar, që fardëlloj koftaj, a ti do të me i thonë qafir, jo me i thonë ti burri mirë, jo e, qafirje, ti mu ishë mu kam burri mirë me mund të rekti, mu s'jel mirë, edhe unë e kam me borgjë, mu s'jel mirë, nëse të kam kujshi, nëse kam të rekti me ty, s'jel në mirë, okej, në regullë, mirë po ti, je pa besimtar, lo, unë me ty së në shkojnë gjenet bashkë. Andaj, është kusht i kësaj, se nëse thu që, ja, pa besimtari, sa pa besimtari, është, Allah janë si na musliman, atëherë shahadeti jo të rënohet. E ki kusht për me e dalu pa besimtari ndaj, ndaj besimtarit. Pastaj tjeta është, kush ka bindje di kush, vjen falet, namaz shembol, vjen falet dhe ka bindje thot, vallaj, mirë me mirë shëriati, po shëriati pjahek dore në shumë ma mirë i shkonë, qëra i ligji i Gjermanve, ose i Anglezve, ose Amerikanve, ose atynve, a i ma mirë, vëlla, e ki dënimin me burg, nuk të mytë, me bu me pas që si bindje, që thu ky ma i mirë se ky, shahadet jo të shkoj, zgudzon ti me pas si bindje, nëse në filin këshyri këto sene, kur dush me dëshmu këtë shahadet, qëka jetu dëshmu? Shahadet, nëse ti bjen ku në dështim me një ligjë Zotit, dhe ki bindje se vëllat qaj maj mirë se ky, shadeti jo shkoj. Pasaj tjetra, kush talët me diçka që ka zbrit pejgambet e zemë në Kuran, kush talë bën hajgare me Kuranin, me një ajet Kuranit, me një fjallë Kuranit, me një shkrojnë Kuranit, nëse dikush bën hajgare talët, shadeti ti shkoj. Me bo hajgare. Që është bëjnë humor për shemëll dalin, qofshin stupsa, qofshin ata qertë, mësë me i përmen me emna krejt, që dalin dhe bëjnë hajgare me kulhu Allahin, bëjnë hajgare me ata, ata del për fejës. A i do të mëra shahadet për zdyti, me himu pastru në banjo, edhe mëra shahadet për zdyti se a i sa musliman. Kur dikush bën hajgare me Kur'an, kur dikush bën hajgare me diçka, qka ka ardhë pejgamberi Muhammedi a.s. bën hajgare, a i ka dal për fejë. Do të mëra shahadet për zdyti. Andaj kini kujdes. Feja nuk është ti mu ish me bo hajgare me familjen tënde për çështjet dynjas. Po me fe s'ban me bo hajgare. Nëse si je praktikus i fuqishëm, atje të paktën më s'ban hajgare. Pëlqeje, pranoje, të paktën më s'ban hajgare. Se dalish për fejes krejt. Edhe që të të mira që i ki bon, do është të mira, ki dhonë sadaka, që ato mund me të fshinje krejt. Për shkak se e talë me diçka që ka i ka ardhë Muhammedit a.s. Pasaj tjetër është vepër e cila e rënën. Shahadetin është sihri, magjia që e përmenën pakë dhe parëzit. Qoftë nëse ti merresh me magji, ti bën magji. Qoftë edhe nëse knaqesh ti me ato që bën magji. Nëse pajtohesh. Pra nëse thu valla mirë, këta po qëlloshin shumë mirë. Na ka pështu Zoti me këta që janë këta sirbazat, këta hoxhallar që po shkruajnë se na pështuan. Nëse pajtohesh dhe kënaqesh me ta, shahadeti jot shkon. Unë e di që shumë njerëz kanë shkuë në përkësi se halli, telashja, problemi kërë ka njeri, nuk e këqyr e mashtron sprova. A e përmenun parësit të sprova të kushti shahadetit, që Allah po thotë në i kena sprovue njerëzit, dhe e kena këshyrë se kush janë në të vërtet musliman dhe ata që e përgënjështrojnë. Pra Allah ta qënë një sprovë, loj sprovë që në Zoti, me këshyrë që shahadetin tonë, që dëshmin tonë, a ki për një me ajo. Jo që Allah nuk e din, po dënë me pas argument për ty në ditë gjykimit, me veprët e tua, me dëshmu t'i vetë se që o Allah, une këtë dëshmi që e këmë thonë për hirë tonë, edhe nuk i këmë ra prapë, edhe pse i kum pas sprovat në dynjo. Andaj, nëse diku shkon të sehirbazit e magjistari, të hoxha,
se të nëjë njofin hoxalar që shkrujnë. Atyo është haram me i thonë hoxha ti që shkrujnë. Saj e një los e fliq imajin e hoxhës, a je prish termin hoxh. Fjala hoxh do me thonë njeri ndershem, njeri cili duhet më kanë shembul për gjematin. Nëse unë s'jam shembul, badihava foli. Nëse unë s'jam shembul, ka me dhonë përgjithësit e zotit. Andaj, ajë që shkruun e i hoqë, dine për që taj sa i hoqë sa. Ani pëse i thëjnë dynoja hoqë? Se hoqë nuk është me këfanë, pëse të thëjnë hoqë, por nëse e meriton hoqë më kanë. Andaj, nëse ki bindje të hoqë asaj, delë për feje. Por nëse s'ki bindje, ka një spet që s'kam bindje, nuk i besonë. Thëtë valaj, gjuna ho me shku, po s'po kam shumë e bo. Atje nuk delë për feje, ama gjuna ki. Gjunaki sa të dush, api gjunave të mëdhaja, po nuk del për feje. Nëse nuk ke bindje, shkon të aj, po s'ke bindje. Po si një anës i tjetra, praj nuk lejohen. Tjetra, edhe nëse na hekum dorë prej fejes, është pra që rënon shahadetin, nëse hekum dorë prej fejes, asë nuk e mësojmë, e asë nuk e thirëm dikon në fej. Pra së ti intereson për fej hish. Marë hoqë ata ka dhonë të një fletush në bajram. Një vjetë që aty rrinë vitrinë e mush pëlluhën i asë këshur kur. Kuranin ta ka dhonë e lim vitrinë e ka pësjel me peshkira din. Për respekt e jo mirë. Po Kurani dhe libri është gjuna me u pështjel me peshkir. Librin kur ta blejsh nuk ban me të rrët pëlluhën i. Libri meriton me u ledzu. E merë librin, qëfar do koftaj, edhe i kishë nësë ashtë, lezoje, mësojsh që shënë të këqijat e nuk i bëjsh ato. Po dhe Kur'anin, edhe atë librin tjetër, e ty s'ti intereson hiqë, tu ka ngrëmbullu aty hoxha për vjetë ka një fletush, ka një CD, Kur'anin tu ka ngrëmbullu, i lendo është aty në vitrinë veç kur t'i thirë, na i kanë musafir, me thonë ata që ky qërpedoj kafeje. Jaja. Nuk mi afton kjo të zotit, veç me thonë njerëzin vala ishë burrej mirë, përdoj kafejen. Jaja, veç. Mëse prekni që të kablën që tu. Që të kablën që tu, mëse prekni. Nuk mi afton pra veç dashuria me dasht fejen. Jojo, i përmenën kushtet e shahadetit. 7 kushte janë. Njona për ty në ashtë me dashti, fejen dhe me dasht shahadetin. Ama një shtyllë e kiti. Ku i kjilë 6 qera? Tërëzot objekti me në shtyllë së në rrinë. Do të me i pasë dhe tjetë, jo është me dashtë. Andaj, nëse dikush e lenë, asë dhe me mësu fejen, asë nuk pranën këshilë, asë nuk ledzonë, asë kur, pra dhe kjo i vdekë shahadeti. Shahadeti, dëshmija, la ilaha illallah, të dikush është si trupi njerit. Dikush është i fuqishëm. Dikush është smut. Dikush është shumë i smut, e dikush është i vdekën, njëri i vdekën. Kështu është ose shahadeti. Ai që e praktikon fejen çysh duhet, ai është në formë, i shëndosh, në trup i mirë. Ai që ka pak e praktikon, ai me smundje, tu lënku vazhdimisht. Ai që më pak, hala më i smund. Ai që s'reagon hiç në këtë shahadet, ai është i vdekët. Të Zoti llogaritë çështu. I vdekje. I vdek që hecish në përtok. Nëse shahadet jot si musliman e kam fjallën. Po flasim për musliman. Se për ata qërë ka muhabet të qera. Për ata qësë janë musliman. Aty në sirë të do të një ospjegu një her. Se kusha Allahu. Masa ne i miftu në shahadet. Po na që e dëshmojmë kësë shahadet në fjallë. A i cili nuk e praktikon kësë shahadet. Dhe nuk ka erë në fe. Ma di ndoshta edhe talët me fe, aja është një vdekt, një musliman i vdekt, i cili hec në për tokë. Allah i shallan na gjallëron neve me këtë fjallë, me këtë shahadet, ta mësojmë kuptimin e kësaj fjallë, ti mësojmë reglat e kësaj fjallë, nëse dojmë që ky shahadet të ndikoj, kjo dëshmi të ndikoj, e pejgamberi alehi salatu sëram, deshta këtë hadith me thonë në fillim të ligjëratës, po nuk e thash me qëllim, sa është hadith shumë i madh, hadith shumë i mirë, po nëse nuk e dim që ta shkafole dhe i tash, nuk ka vlerë.
Thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, "Men qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna." Kush thot la ilaha illa Allah do të hyjë në xhenet. Me pason fillim këtë gjë madhe, shqyr, na pas më pështuë. Se krejtojmë la ilaha illa Allah. Po e thash në fund se shahadeti e ka një mano. Që të kushtet, 7 kushtet e shahadetit pa i plotësu, nuk hish në gjenet, nuk e meriton ti më ta quajt shahadet në fakt. Shahadet quhet, kush thot la ilaha illa Allah, thot do të hinë gjenet. E që kjo la ilaha illa Allah pa i plotësu kushtet, nuk quhet la ilaha illa Allah. Andaj, fjale madhe pejgamberit alayhi sallallahu alaihi wasallam dhe dëshmi dhe garancion, që kush thot la ilaha illa Allah, do të hynë në gjennet. Dhe thot pejgamberi alayhi sallatu wasalam, sikurse 7 palë qiej me qit me një kanar dhe 7 palë tokë mi bo bashk, dhe fjalen la ilaha illa Allah në kanarin tjetër, thot do t'i peshon. Do t'i peshon fjala la ilaha illa Allah. Nuk e dini ju dhe nuk e dim na muslimant çfarë peshe, çfarë vlere e bartim në gjoksat ton. Nuk e dim. Nuk e dim çfarë fjale që e nuk matet me kur gjon, as me ari, as me qia, as me top nuk matet. Fjala la ilaha illa Allah. Shumë e shkurt, po me qëta pështojsh prej gjehnemit në pafundësi dhe futesh në gjennet në pafundësi. Pafund. Nuk ka limit. Gjennetin nuk ka mas caktume. Knaqu, knaqu nimi vjet, masa ne kimu po hinje pluen. Jo. Pafundësi. Çdo herë, vetëm si ti mshelish syt, vdesish. Nëse ta ka shkruar Zoti me qenë gjennet, prej aty ki me i pa lajmet e para. Përgëzimet e para që t'jepi gjennetlive. Dhe si t'bohet rinë gjallë dhe llogaria, dhe t'futesh në gjennet, mos ka për ty as gajle, as brenga, as kur gja. Njeri u plas në dynjo të punue, e të të bu pasoni, e të bu, edhe dhe më qmend. Edhe ka të lash, e ka gajle. Qysh me i hek ato, zdin. Zdin. Pse s'hiqen ato. Gajlet problemet nuk hiqen. Andaj, qa me bo? Po ki probleme, pa një mësi ki probleme, ati apo dush me pas problem dynjon edhe ahiretina? Ti bile levesh dynjon probleme. Bile pështon ahiret, pa probleme, krejt i fshinsh, me telashe, me gajle, me krejt kur far problemi s'ke hish. Me kamën e parë që ta qetë në gjenet. E runa zot, me qitë kamën e parë në gjenem, atëherë, ato probleme që i ki pas dynjon, vetë se të shumë fishohën, dhe kur nuk do ketë bardhësi për ty, veç djegje zjarë. Allahu na ruaj prej zjarrit të xhehenemit. Allahu na mëson se ky shahadet mu bë dritë dhe mburoj në ditën e gjykimit për neve. Po çka më bën na si musliman që çish më bë veten që më dal pe kësaj dynjaje si musliman, më dal pe kësaj dynjaje me shahadet. Allahu dhul gjeral thot në Kur'an, ju thëbbitu Allahun ledhina amenu bi kauli thabiti fil hajati dunja wa fil akhira. Allahu do t'i forcon muslimant, do t'i forcon besimtarët me fjalen më të fort, me shahadetin në dunja në ahiret. Cilt musliman, ata të cilët nëse ti mundohësh prej këti momenti që e kuptove paka shumë në pika shkurta, e kuptove kuptimin e shahadetit, i kuptove kushtet e shahadetit, dhe nëse ti mundohësh me i praktiku këto kushtet shahadetit, Allah u bëthot, ata të cilët i rrinë kërshik sa i fjale, gjatë jetës e tyre, në kena mja mundësu që në momentin ma kritik, në momentin e vdekjes, në kena me forcue me këtë fjallë të fortë. Me shahadet kena me forcuhe. Pra Allah ka me të forcu ty nëse ti forcohesh në dynja me këtë fjalë. Nëse shkon jeta me këtë fjalë, Allahu në momentet më të vështira, momentet e vdekjes ka me të forcuhe. Andaj elusim Allahun dhul gjelal që na vi një vdekje e mirë, një vdekje e pastër,
një vdekje me shahadet, një vdekje si musliman, një vdekje me bindje të plot në Allahun Dhul Gjelal, një vdekje me shpresë për xhennet dhe një vdekje duke u rry dhe duke u mundu me u largu prej zjarrit të xhehenamit. Allahu na mundsoft me u kënaqsh me të mirat e Zotit në xhenet. Mirë po para parakisht na mundsoft që me i praktiku këtë shahadet, këtë fjalë La ilaha illallah, e cila s'kon dyshim se është në gjoksa tonë, në zamra tona, vetë se kemi nevoj pak me qitë në praktik, me zbatu këtë fjalë. Allah na mundsoft që me praktiku këtë fjalë e mes me shku vetëm këtë fjalë, vetëm me mbet në gjuhët tona, për inshallah dhe në praktikën tonë. E në bajramin tjetër inshallah vazhdojnë për fjalën Muhammedun Rasulullah. Kjo ke la ilaha illallah gjysa shahadetit, shahadeti tjetër Muhammedun Rasulullah dhe Muhamedi është rob dhe i dërgumi ti. E shohme inshallah se çfarë obligimi kemi ndaj këtij pejgamberi dhe si do ta trajtojmë këtë. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.